Grupi i posa që mi ngritur pram policisë të tiranës po e rutinën e përdiqme të 26 vjeqarit Santiago Malko për të gjetur ndoj një indicje që do të qonë të në gjurëm të ekzekutorve të ti. Se pas asaj që ka mësuar policia, Malko i kishtë e marë masat për t'i shpëtuar ndoj një atentati. Nga verifikimet e kryera nga policia e tiranës të shzbuluar se 26 vjeqari Santiago Malko i drue një atentati pra në për më shumë se 6 muaj është me automjet të blinduar. Po për arsye e ndet të paqarta në datë 27 a i lëvizim një automjet tjetër ku dhe u qëllua për vdekje. Përveç pamjeve për të kamerave të sigurisë pran vendit ku ndodhi vrasja, policia ka sekuestruar edhe një sër pamjesh pra banesës e 26 vjeqarit dhe të lokaleve që a i frekuenton të e për të par nëse mund të identifikohen personat të cilët e kanë gjurmuar prej kosh. Pista më kryesore në bitë cilën policia po e tonë është ajo e konflikteve për drogë. Pri ditës në gjarjes, në kërkim policori janë shpalur dy persona me precedent penal të identifikuar me inicialet DA dhe LD. Dy personat të cilët janë shpalu në kërkim si autor të dyshuar të atentatit dhe 26 vjeqarit, kanë qënë që prej maj të 2019-ës në masën e sigurisë ares shtëpije. Por pas një gjarje së rënd, të ndodhu në rrugën Gjanfiz e Keko, personat nuk janë gjetur në banesat e tyre, që ka kanë gjallu dyshimet e policis se mund tjenë të, të përpshirë në këtë njarje. Dy të dyshuarit janë arestuar nga policia e tiranës në maj të këti viti. Pas i gjatë një operacioni policor, u janë gjetur armë dhe municione, si edhe një sasje vogël droge por gjykata i lanë ares shtëpia deri në mbylljet e jetimeve, mas të cilën ata e kanë thyër që prej 27 gushtit.